muajit e tur ka qenë muaj luftës kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Në këtë kuadër, Bashkia e Durrësit me një sër partnerësh lokal dhe UJF ka organizuar një sër aktivitetesh ndërgjegjësuese në zona të ndryshme të qytetit, përfshirë disa shkolla. Këtë fundjavë janë zhvilluar edhe aktivitete finale lidhur me trafikimin. Takimi përfundimtar është organizuar nga Save the Children në qendër të qytetit të Durrësit për luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Në këtë takim janë shpërndar flet volante në të cilat kërkohet që të luftohet vazhdimisht trafikimi i fëmijëve si një nga format e skllavërisë moderne dhe shkeljes flagrante të drejtave të njerëzit. Takimi ka bërë thirrje që të gjithë bashkë si qytetarë të përgjegjshëm të bashkërendojnë përpjekjet për të ndërgjegjësuar dhe përqendruar luftën kundër trafikimit të fëmijëve, që ata të kalojnë një fëmijëri të qetë e të lumtur. Durrësi ka shumë fëmijë të cilët lypin rrugëve dhe mund të bëhet lehtësisht kontingjent trafikimi. Si të shikohet, prezantuam një kolazh të punës së fëmijëve anëtar të grupit Zëri 16+ Durrës që mbështeten nga Save the Children. Për të mësuar më shumë për ta dhe punën e tyre që i shohim shpesh herë në rrugë me fletpalosje në duar që përpiqen të ndërgjegjësojnë jo vetëm bashkëmoshatarët, por gjithë komunitetin në mbrojtje të drejtave të fëmijëve. Ne shkuam në qendrën e tyre ku ata po bonin përgatitjet e fundit pak minuta para fillimit të aktivitetit ndërgjegjësues të 20 nëntorit, ditës së Konventës së të Drejtave të Fëmijëve. Ata na treguan se si kuptojnë të drejtat e tyre, kush janë ata dhe se cili është misioni i tyre, cilat janë arritjet dhe cilat janë sfidat për të ardhmen. Për të mos folur më shumë, po ju lëm me ta dhe mesazhin e tyre për të gjithë fëmijët e të rriturit. Sot është 20 nëntori dhe ne jemi pak minuta para nisjes së aktivitetit ndërgjegjësues për të drejtat e fëmijëve. Më 20 nëntor të vitit 1989 është nënshkruar Konventa për të drejtat e fëmijëve. Të drejtat themelore të kësaj konvente janë e drejta e jetës, e qëndresës dhe e zhvillimit, e drejta e mos diskriminimit, respektimit të interesit më të mirë të fëmijës dhe rëndësia e mendimit të fëmijës. Po çfarë janë të drejtat e fëmijëve? Çdo qenie njerëzore në moshën 18 vjeç quhet fëmijë. Ne fëmijët në gjithë botën pas një ndallim anë mbanë globit kemi të drejtat tona. Dhe pavarësisht racës, ngjyrës, gjinisë, fesë, origjinës, prejardhjes, pavarësisht çdo lloj barriere, ne gjithë gëzojmë të drejtat tona. Të drejtat e fëmijëve burojnë që me lindjen tonë, por ato i ka bërë të detyrueshme Konventa e OKB-s për të drejtat e fëmijëve dhe këtë konvente ka firmosur edhe vendi ynë. Interesi i fëmijëve është më i rëndësishëm në të gjitha vendimet që kanë bënë me ne. Të gjitha të drejtat janë të rëndësishme, por të drejtat më themelore janë e drejta e kujdesit shëndetësor, e drejta për arsim, e drejta për mbrojtje dhe e drejta për pjesëmarrje. Dhe janë këto të drejta baza të cilat mundësojnë zhvillimin e potencialit të plotë të fëmijëve. Po atëherë le të shtjellojmë pak më shumë mbi katër drejtat kryesore të fëmijëve. Njëra prej tyre është drejta pjesëmarrjes. Do të thotë ti jesh pjesëmarrës, do të thotë që të mund të përfshihesh dhe të japësh mendimin tënd për çdo lloj procesi, veprimtarie, vendimi, aktiviteti politik, programi apo diçka tjetër e cila ka të bëjë me ty si fëmijë apo si ri, ka të bëjë me jetën tënde dhe ndikon tek ajo. Atëherë kemi nenet të Konventa drejtave të fëmijëve për të drejtën e përfaqësimit dhe të për pjesëmarrjes. Është një nga shtyllat kryesore të Konventës së Drejtave të Fëmijëve. Ne duhet që të mund të japim mendimin tonë shumë lirshëm dhe që të mund të informohemi mbi çfarë lloj informacioni që ka të bëjë me çështjet që ndikojnë tek ne. Ne mund të japim mendimin tonë në gjykata dhe duhet ai
që të konsiderohet dhe të merret seriozisht nga gjykatësit. Mendimi ynë gjithashtu ndikon shumë edhe në familje dhe ne kemi të drejtën që të mund të organizohemi dhe të grumbullohemi në mënyrë paqësore me një bashkëpunësatarët tanë. Organet të ndryshme si bashkitë, si qarqet apo komunat me këshillat dhe komisionet e tyre, janë vende shumë mira ku ne mund të përfaqësohemi. Ne përfaqësohemi edhe në familje gjatë veprimarjes, vendimarjes për çfarë lloj çështje që ka të bëjë me ne. Ne përfaqësohemi gjithashtu në shkollë, në bordin e nxënësve, në parlamentin e të rinjve, në qeverinë e nxënësve, dhe gjithashtu përfaqësohemi edhe në aktivitete të ndryshme, si për shembull punë komunitare apo punë vullnetare, të cilat edhe ne kemi diçka për të thënë. Është shumë e mirë që të jemi pjesëmarrës, sepse si fillim është një eksperiencë e cila është gjithashtu argëtuese, por është edhe edukuese. Është një eksperiencë ku njohim njerëz të rinj, fëmijë si ne, të cilët kanë ide të reja që i bashkojnë me idetë tona, duke krijuar kështu ide edhe më të mëdha dhe të bukura. Tema për të cilën do flas është një nga të drejtat e tjera që gëzojnë fëmijët, e cila është e drejta për mbrojtje. Çdo fëmijë deri në moshën 18 vjeç ai ka të drejtën e mbrojtjes dhe këto askush nuk ka mundësi që të ndikoj të këta fëmijë. Përshëndetje, unë jam Mona dhe një drejt tjetër që fëmijët zotrojnë është mos diskriminimi. Të gjithë fëmijët janë të veçantë dhe gozojnë mbrojtje të veçantë nga shteti. Ata duhet të trajtohen si të barabartë, pavarësisht nga gjendja ekonomike, ku punojnë prindrit, çfarë besimi kanë, nëse janë vajzë apo djalë. Nëse një fëmijë diskriminohet, ai duhet ta raportojë këtë në organet e shkollës, si psikologu, mësuesit e tjerë ose prindërit e tyre. Nëse këta fëmijë nuk diskriminohen vetë, por diskriminohet një shoku ose shoqja e tyre, kjo duhet të repertohet gjithashtu. Atëherë, siç e kuptuat dhe vetë, ne jemi grupi 016+, dhe jemi mbledhur sot këtu për rastin e 29-torit. Grupi jon është një grup quhet CLG dhe nga vetë emri Child-led Group është një grup fëmijësh i udhëhequr nga fëmijët dhe mbështetet nga Save the Children. Grupi jon ushtron veprimtarinë e tij që nga viti 2005, pra po bëhen rreth 10 vite, 11 vite që ne bashkëpunojmë me njëri tjetrin si dhe me CLG-të e tjera në rajonet e tjera për të përmbushur misionin tonë. Misioni jonë, kush është ky mision? Misioni jonë është që të ngrem zërin për ata fëmijë që nuk e kanë mundësinë që të flasin vetë për veten e tyre, si dhe të monitorojmë dhe të njohim këta fëmijë me të drejtat e tyre, sepse duket si e pamundur, por ka shumë fëmijë që nuk i njohin të drejtat e tyre. Dhe ne jemi munduar që të bëjmë zëri i tyre. Këto jemi munduar ta bëjmë nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme që kanë pasur si këto qëllime: të mbrojnë dhe të përhapin të drejtat e fëmijëve, të përfshijnë sa më shumë fëmijë në aktivitetet tona dhe t'i bëjmë, pse jo, të bëjmë të rrisim numrin e pjesëmarrësve, dhe t'i jepet zë e pamje konkrete mundësive shpresës të fëmijëve. Unë jam Kristela dhe do të flas për disa nga aktivitetet tona, të cilat përmendim sensibilizimin në shkolla dhe qytete, takimin në bashki dhe me përfaqësues të ndryshëm të shtetit, emisione në media, teatre, mini gazeta, ekspozime pikturë me të drejtat e fëmijëve dhe sidomos 22 prillit, dita e tokës, me logon një pemë një jetë. Ne gjithashtu kemi hartuar fletpalosje në të cilat japim këshilla se si mund të kemi një mjedis më të përshtatshëm që të gjithë jemi, le të themi, të lumtur në mjedisin ku jetojmë. Gjithashtu ne jemi trajnuar për fushën e lobimit, advokacisë, ndërgjegjësimin, vetë monitorimin dhe planifikimin, gjithashtu për HIV dhe AIDS dhe për trafikimin e qenieve njerëzore, migrimin të sigurt, mosdiskriminimin, përdorimin të sigurt të internetit dhe për sa i përket këtij fundit kemi hartuar gjithashtu një fletpalosje ku japim këshilla bashkëmosatarëve tonë, të cilët le të themi janë shumë të rrezikuar gjatë ekspozimit të pasigurt në internet. Ne i kemi bërë thirrje atyre që të jenë më të sigurt dhe të kërkojnë ndihmën e më të rriturve kur navigojnë në internet. Gjithashtu jemi trajnuar edhe për mbrojtje nga diskriminimi, e cila është një temë që na ka prekur fort. Gjithashtu ne jemi krenar të përmendim se disa nga përfaqësuesit ton kanë shkuar në Komitetin e Mbrojtjes të Drejtave të Njeriut në Gjenevë. Përshëndetje, unë jam Valeria dhe doja të flisja pak për bashkëpunëtorët tan. Si fillim është bashkia e qytetit që ka qenë një ndihmë e madhe për ne, pastaj është drejtoria arsimore rajonale e qytetit, parlamenti rinor, qeveritë e nxënësve, këshilli shoqatave rinore, qendra sociale për gratë, shtëpia e artit dhe kulturës, si dhe qendra kulturore e fëmijëve. Unë jam Debora dhe si të shikoni dhe nga figura, ne jemi një grup gjithë përfshirës i zërë 16+. Atëherë, cilat janë nga disa nga mesazhet që ne synojmë të përcjellim? Të gjithë duhet të punojmë për të ndërtuar një botë me të më të përparuar për ne fëmijët. Ne nuk jemi burimi i problemit, por jemi burimi për të zgjidhur ato.
Gjithkush ka të drejta njerëzore. Nëse je në 18 vjeç, nuk mund të votosh, por ke të drejtë të thuash atë që mendon për vendimet që kanë të bëjnë me ty. Nëse je në 18 vjeç, të drejtat e tua janë të njohura në Konventin e të Drejtave të Fëmijëve. Dhe fëmijët duhet të jenë në qendër të vëmendjes për të gjithë shoqërinë. Këto mesazhe dhe shumë të tjera reflektojnë disa nga synimet tona më kryesore. Përshëndetje, unë jam Kladi dhe jam antar i zërit 16+. Është një fakt se sipas Konventës së Drejtave të Fëmijëve, nëni 4, çdo fëmijë ka të drejtë arsimohet, t'i ofrohen kushtet e nevojshme për zhvillimin e orëve mësimore dhe të jenë pjesëmarrës aktiv në ndarjen e buxhetit që lidhet me ta. Në disa shkolla të qytetit të Durrësit që në fillim të vitit shkollor 2014 nuk zhvillohen ose zhvillohen pjesërisht punët e laboratorit praktikës për lëndët e biologjisë, kimisë dhe fizikës. Gjithashtu në këto shkolla nuk ka palestër për zhvillimin e programit mësimor. Ne kemi kërkuar dhe kemi qenë pjesë e diskutimeve gjatë planifikimit të buxhetit për vitin 2015-2016 dhe kemi kërkuar që të ketë laboratore funksionale për lëndët e kimisë, fizikës dhe biologjisë, të sigurohen ambjente sportive, pra palestra, të sigurohet sistemi ngrojës dhe hidroizolimit, të ketë çdo shkollë tualete të përshtatshme, të ketë në çdo shkollë dalë emergjence, kuti të ndihmës së shpejtë dhe fikës së zjarrit. Zëri ynë duhet të dëgjohet, mos i ndërvlerësoni aftësitë e fëmijëve. Përveç aktiviteteve, në gjithashtu kemi pasur dhe arritjet tona, dhe të cilat do të përmendim më të rëndësishmet. Por ne është një hap përpara nisja e bizetimeve me pushtetin vendor dhe e marrim si sfidë bashkëpunimin e mëtejshëm, sidomos për miratimin e buxhetit në vitin 2015-2016. Pas punës tonë, u vure se ul një përqindje konsiderueshme e kurseve private, e cila paraqiste një problem madhor. Kemi arritur të ngrem zërin dhe kemi adresuar shqetësimet dhe sfidat tona, duke dhënë rekomandime në nivel lokal dhe kombëtar. Gjithashtu kemi kontribuar në vendime si për shumë përmirësimin e infrastrukturave të shkollave, krijimi ambiente më të mira në shkolla, arritja e rritjes së numrit të mjeteve didaktike, gjithashtu dhe një arritje tjetër të cilën nuk do ta lëm pa përmendur, është se fal punës me moshatarët tan i kemi propaganduar dhe kemi ndërgjegjësuar vetë ata dhe të rritur lidhur me përdorimin e internetit, dhunës, përdorim të lëndëve narkotike dhe kujdesit shëndetësor për ta. Përshëndetje, jam Desare dhe sot do të flas për një nga rrisit e zërit 16+, që do të lançohet sot dhe është Under Radio. Tek Under Radio është një platformë radio përmes internetit ku dëgjohen zërat e fëmijëve të Elbasanit, Burrelit, Durrësit, Peshkopisë dhe Tiranës. Synimi i këtij është që të nxjisë fëmijët të shprehin hapur zërin e tyre mbi çështjet që i shqetësojnë, në çështjet të ndryshme në shkollë, në komunitet apo edhe në familje. Fëmijët do të organizojnë vetë këto emisione dhe madje këto emisione kanë të bëjnë me çështjet që lidhen me vetë këta fëmijët. Atëherë siç e përmendi dhe Desara, përveç nismës së Under Radios, së cilën njoftojmë të gjithë jeni pjesë e saj dhe të na dëgjoni, donim t'ju lançonim dhe një nismë tjetër të re, e cila ka të bëjë me qëllime globale. Kjo konsiston në krijimin e disa qëllimeve, të konkretisht të 17 qëllimeve globale, për të cilat do të nxjerrin dhe objektivat. Të gjitha këto qëllime kanë lindur si pasoj ku liderat botror janë mbledhur së bashku për problemet që ata i shqetësojnë, duke nxjerrë këto 17 objektiva kryesore. Pse ne jemi të interesuar? Ne jemi të interesuar sepse këto qëllime dhe objektiva përpasoj prekin dukshëm të drejtat tona dhe ne jemi të interesuar që këto 17 qëllime dhe 17 objektiva më pas të plotësohen. I bëjmë thirrje të gjithëve që të respektojnë të drejtat tona dhe të mos i marrin ato si një lojë. Ne vërtet kërkojmë respektimin e të drejtave tona, por ne premtojmë se nuk do të harrojmë dhe detyrat tona.